uqete za da videte najdobri. Mësoni që të jeni më të mirët, lexoni sa më shumë libra, dituria sigurisht do të ju ndihmojë në jetë, por njëjtë e rëndësishme është edhe miqësia. Nuk dyshoj se edhe ju, njëjtë sikur unë, para shumë viteve, do të bëni miq për gjithë jetën dhe me gëzim do të rikujtoni këtë shkollë.